Çmendim keni për fitoren paraprake të Partisë Socialiste. A mendoni se këto kanë qenë zgjedhje të lira? A se kam parë, se kam ide. Si komenton? Bravo që po fitoi. Vetëm ne shqiptarët duhet zgjemi një unitet. Të bëjnë detyrën, të shërkojnë hallet dhe mundësi të çfarë nevoja ka populli, janë shumë rregull. Mendon se kanë qenë të manipuluara? Ëh. Jo, nuk mendoj. Nuk mendoj. Sikush ka dëshirën e tija, vullnetin e tija, e s'ka pse ndryrë. Edhe fëmijë si thua do të se po kalojnë pjekuri tamam që si që lejon ligji, si a imponon të thuash shkuati se është një krim. Pra të prandaj, sikush ka dëshirën e tija, vullnetin e tija, duan zbatuar ato e teci vendi. Edhe opozita të ndimoj, qoftë njëra të fitoj apo tjetra si që është ku do në botë. Ajo është fitoria i në kombi. Të kenë unitet me njëri tjetrin, të punojnë mirë, edhe benë zgjedhje të lira, demokratike, të fitoj aju që ka bërë punë. Gjithmonë ajo të qëndroj. Këte ka mendim unë. Shumë mirë, më e mirë i të fitoj. Po këndi më pati më shumë sukses e ama, qërë të themi. Ajo është zgjedhje popullit. Mendoni se kanë qënë zgjedhje të lira? Zgjedhje të mua më janë dukë shumë të lira. A, është dëshira e njerëzve që kanë dhe në votën. Ashtë një sukses i pritur. Mendoj se zgjedhjet më të mira, më të qeta dhe premtim të Sarmës. Po. E zvoti? Po e thon shifra, zgjedhje. Nuk më intereson Rama. A mendon se kanë qenë mirë se zgjedhje? Rama është kriminal, lutem. Po fiton. Le të fitoj. A mendon se kanë qenë mirë se zgjedhje? Jo. Jo. Nuk ka shumë probleme. S'ka fitua la. Presim, presim. Presim rezultatin. Presim rezultatin. Këtë tani është fituas? Nuk as i gjo s'ka, nuk komente, nuk... Si dihet, edhe mund të nëshoj. Nëse fitua, i urojmë, suksese. Qatë të them. Nuk besoj se akoma s'kam baruar, shu që... Ka akoma për të numëruar. Unë nuk kam votuar fare. Tem të drejtëm, shu që... Nuk besoj tek asnjëri. Kam një arsye të fortë, besoj tek lëvizja vetëvendosje e Albin Kurtit. Nëse do kishte akoma kandidaturë edhe në Tiranë, por edhe në gjithë rrethet e tjera, unë atë të votoja. Nuk e qenë se i përkisja e qarku Durrës, nuk votova fare. E meriton. Meriton? Po. No comment. Kanë qenë të tjera si zgjedhja? Unë të mbaroj, mund të folim, po të shia. Po prejtë të mbaroj? Po, të mbaroj. Unë jam me pëtën. Nuk kam e partizan, nuk të mbaroj, të folim. Po ja, pra drejtë në fundimit është. Ja, zë, se shka është, është mund me e së të fundimit. Po avanton Rama. Po fitovi, a lalja bëtë. Po shtë kush do të fitoj? Më duke së shupriste, më duke së shupriste të më nësimës gjasave. Më të mirat më dukën të elektorat, kujtëm. Unë në vëtu ma është lira që mirë, se më se kultova dhe vetë. Shkova, vëtova, hodha, hika. Por ma mirë mënde që një leti dhe më dhënë do qëtësi, do regull, do disiplin, do. Kujtëm, këshu mendoj të shishë. Pjesaj për gjithë për shkoj e mirë. Shqyqyr zotit. Shumë mirët, të mamë. Aji është genial për ne, është grandios. Shqipe ja edhe këtu ke qamia i erë, ai që meriton, ai fiton. Ka qenë të mira. Unë mendoj që më mirë se çdo herë. Nuk mendoj për prakë, po vjen një prakë aty mos futem motorrat aty brenda se po vrasin njerëz me makinat. Kaj shikoni. Doni zgjedhjet. Doni zgjedhjet. Zgjedhjet janë fituar, mos merr intervistë.